Rrugët dhe gjëluli në fshatin Hotiri përgjatë të gjithë këtij segmenti, koshat e mbeturinave janë të mbushura plot dhe të papastruara. Banorët e zonës shprehen se duan marr masa pasi u friksohen edhe ndonjë epidemie të mundshme. Po koha vazhdimisht me gjerin se në pastru kurt ne me thon drejtën, veç i mbledh ka herë një ofore, po tash sa verë si domos është problemi fije. Thon drejtën kena bëu problem se në fillim i kanë pas hedhë ton kir, dhe se në vuk kushat edhe pse janë vuk kushat prep hedhin kir. Më shku me po përveç pjesë kurrëjon, domethënë se kam shpinën atje ton pjesë tjetër me po ton me trinat ne ato hedhin. Rrugica mone alta shkret me trinat plot. I hedhin ton edhe personat, si skuqohet se nuk është vetëm me foj pushet kështu po. Mileti do të pastrojn. I hidhin te kushat me trinat me karroca. Ne i morim te shtëpia dhe nuk i qes as këtu se i kam shpinën funë e marrë Diego. Am kupton, mos më i qit. Në fëmia si shko me trinat kur me i pastru sa më mirë duhet. Nga ana tjetër banorët shprehen se edhe pastrimi i kanalit vaditës duhet ndërhyrë menjëherë pasi është bllokuar nga këto mbetje. Po bllokuar hidhen me turinat. Për atje i rrosin kanal, uji vjen as me vadit. Djeva me hin ujë, me hin një të ujë për zotin a shumë i pis. Diku hidhi delet soft, diku hilkur. Problem për banorët është edhe ecja me shpejtësi te normave të lejuara të automjeteve. Edhe pse në këtë rrugë janë vendosur kufizues shpejtësie, shoferët vijojnë të mos i respektojnë ato, si ditën, gjithashtu edhe natën. Makinat ecin shpejt? Për zotin makinat gjithë sa të mundën po. Derë quhen mi buma, mi gjithë. Edhe aksidente ka pas. Në rëqim s'ka. A rëzik me shku me orë, pëndohet prej të shpia i vije blinit me kryt. Këteti i ka mojto. Dritat, asnis të funksionën. Ne ecin edhe makinat shpejt. Nuk janë të pakta rastet kur në rrugën Dexhululi në fshatin Hotiri ka ndodhur aksidente edhe fatale, si shkaki i shpejtësisë së automjeteve, por njëkohësisht edhe mungesës së ndriçimit rrugor, thon banorët.